Qershori mbyllet me temperatura ekstreme, AKMC-ja thirrje e qytetarëve për kujdes, rrezik edhe për zjarre. Instituti i Gjeoshkencave parashikon një rrezik të lartë për zjarre në Pyje këtë fund qershori. Shkak janë bërë temperaturat e larta që pritet të arrijnë deri në 40 gradë Celsius. Për këtë arsye, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, AKMC, u ka bërë thirrje e qytetarëve të tregojnë kujdes të shtuar. Veçanërisht thirrja vjen për të moshuarit dhe personat me probleme shëndetësore. Shmangni qëndrimin në diell gjatë orëve të nxehta dhe tregoni kujdes me përdorimin e zjarrit në ambiente të hapura, njofton AKMC-ja, ndërkohë që thekson se respektimi i masave parandaluese shpëton jetën e njerëzve, pronat dhe natyrën. Po ashtu, AKMC-ja bën thirrje për bashkëpunim dhe në rast të ndonjë zjarri apo tymi, qytetarët të raportojnë në numrin 128 apo 112. Sipas parashikimit të Institutit të Gjeoshkencave, në 24 deri 27 qershor rreziku për zjarre është më i lartë për qarkun e Fierit, ndërsa tek qarqet e tjera është rrezik i moderuar. Ndërkohë, situata më e rrezikshme parashikohet në 28 dhe 29 qershor, pasi rreziku për zjarre mbetet i lartë për 9 qarqe: Shkodër, Kukës, Lezhë, Durrës, Tiranë, Fier, Vlorë, Berat dhe Gjirokastër.